Të nderuar Sonja dhe Zotrin, përshëndetje, ju uroj mirëseardhje në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Aksioni i paralajmëruar nga qeveria kundër evazionit fiskal do të preke dhe tregjet industrial, ku tregtarët do të detyrohen të vendosin kasat fiskale. Në Durrës ka dy tregje të tillë dhe tregtarët shprehen pak skeptik për rezultatin që do të arrihet. Sipas tyre, regjistrimi i tregtarëve dhe vendosja e kasave fiskale do të formalizojë aktivitetin e tyre, që në vetvete është hap pozitiv, por kjo do t'i vendosë ata përpara vështirësive dhe më të mëdha nëse nuk eliminohet konkurenca e pandershme. Vendosja e pritshme e kasave fiskale në të gjitha bizneset që do të fillojë që në fillim të muajit shtator për të shmangur evazionin fiskal, nuk i shqetëson tregtarët e tregut industrial të Durrësit, pasi nëse kjo do të bëhet në të gjitha bizneset, do t'i shpëtojë nga konkurenca e pandershme e tregut të rrugës. Në treg thonë se vendja e kasës nuk e kanë pasur kush ndonjëherë, por nëse vihet, ajo duhet të vendoset për të gjithë, pasi kjo seleksionon konkurencën e pandershme të rrugës. Sipas kreut të shoqatës tregtarëve ambulant Myslim Çokut, sot në të gjitha tregjet e qytetit të Durrësit zhvillojnë veprimtarinë e tyre rreth 1000 ambulant që i paguajnë shtetit të gjitha detyrimet fiskale. Ndërkohë që në tregun e rrugës janë dhe 1000 ambulant të tjerë, të cilët nuk paguajnë asnjë detyrim. Sipas Çokut, gjendja e tyre ka ardhur duke u përkeqësuar nga viti në vit dhe të ardhurat që sigurojnë nga tregu kanë psuar rënje të ndjeshme prej 10 deri në 15%. Duke u përkeqësuar në vazhdimsi situatën ekonomike të tyre. Po sezoni veror ka qenë në krasim, po të krasohet me vitet e tjera, me vitin kaluar, është do të thënë me rënje, po një sezon që jo normal në kuptim të ardhurave për tregtarët. Do të thënë ka pat punë më pak nga vitet e tjera. Pak e shumë sa përqindje mund të jetë rënja më pak krasim me vitin kaluar. Po është kjo punë ka 5-6 vjet që po vjen çdo vit e më nga pak, do të shkon nga 10 deri në 15% vit për vit më pak. Nëse flitet që do të vendosen kasa fiskale edhe për ju, çfarë pasojë mendoni që keni? Po ne një herë për kasa fiskale ne nuk e kemi kushte du. Dhe e dyta është që ne po formalizohemi, se edhe ne na intereson që formalizohemi, po na intereson që duke formalizuar tregu të mos ketë të iqet i formaliteti me rrugët, sepse sa herë do ketë tregtar në rrugë, tregu brenda është i bllokuar. Kështu që kasa fiskale është e pa mundur që t'i vëmë. Ju ndihmon këtu apo ju dëmton? Ne na ndihmon në qoftë se formalizohet tregu dhe hiqet informalitetin për rrugë. Tregtarët ambulant të Durrësit kanë protestuar disa herë në mbrojtje të drejtave të tyre kundër konkurrencës së pandershme dhe vendosjes së tatimeve rënduese për ekonomitë të tyre të brishta. Porti i Durrësit për të tretën herë gjatë këtij sezoni veror ka mirëpritur një kroçer të veçantë me vela. Kroçera me 59 turistë në bord lundron në ujrat e detit Mezdhe, ndërkohë që ka përfshirë edhe bregdetin tonë itinerarin e saj të ndalesave. Këtë vit numri i kroçerave të cilat kanë ndaluar në Durrës është rritur ndjeshëm dhe deri në fund të vitit pritet që qyteti tonë të vizitojnë edhe 8 anije të tjera të mëdha turistike. Qyteti Durrësit ka hyrë prej vitesh në agjendën e turizmit të kroçerave dhe velierave turistike luksoze. Para ditën e të shtunës, në portin e qytetit, u ankorua velieri luksoz Sea Cloud, i cili mbërrin për herë të tretë që nga fillimi i sezonit turistik. Anija me flamur maltez dhe me gjatësi 109.5 metër u ankorua rreth orës 8 në kalatën në 4 të portit. Kjo anije ka nisur lundrimet turistike në vitin 2012. Së bashku me të në Durrës arriti në bordin e saj rreth 59 turist, 52 prej të cilëve janë shtetës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa nuk mungojnë edhe turist nga Suedia, Polonia, Britania Madhe, Australia dhe Afrika e Jugut. Velieri luksos ka një personel shërbimi prej 58 vetësh. Nga të dhënat e agjencisë Pritse, velieri vjen në Durrës nga Porto Palermo, Shqipëri, rreth orës 4 të pasdites, do të nisë lundrimin drejt kotorit Malizi. Lundrimi i këtij turi ka nisur që nga ishujt e Greqisë dhe do të përfundojë në ato të Kroacisë, informuan burimet e agjencive Pritse. Deri në fund të këtij viti, në portin e Durrësit pritet edhe 8 kroçera dhe veliera gjithsej.
Galeria e Arteve Nikolit Vasia e qytetit të Durrësit ka mirëpritur ekspozitën e përbashkët të tre piktorëve. Iniciatori i këtij aktiviteti ishte edhe klubi i shkrimtarëve dhe artistëve të Durrësit, ku qëllimi kryesor ishte edhe promovimi i talenteve të reja në artin e panelit. Vetë ekspozita me pjesëmarrjen e një piktori të afirmuar dhe dy talenteve të reja ishte shembulli më i mirë i trashëgimit të eksperiencës nga brezi i vjetër tek më të rinjtë. Në galerinë e artit Nikolet Vasia është hapur ekspozita për bashkët e tre piktorve, Nuria Upi, Oljana Toni dhe Artieda Haliti. Janë rreth 50 punime që janë përzjedhur nga krimtaria tre piktorve, të cilët do të qëndrojnë të ekspozuara për disa ditë në galerinë që ndodhë në qendër të qytetit. Hapja kësaj ekspozite është mundësuar nga klubi shkrimtar dhe artistëve të Durrës, ku kreu këtij klubi Nikola Spathari theksoj se tashmë Nuria Upi është një piktori afirmuar, duke nxituar drejtse rrugë edhe dy nxënësit e tij, Oljanën dhe Artieden. Sot hap ekspozitën e tre piktore. Njëri për tyre është mësues i tyre, po me gjitha ta, po është puna prapë, ka e më shokë të bëndë dhe shokë të profesion. Është Nuri Jaupi, që ka shumë asë një jaupi, jo vetë në qytetin e Durrësit, pa në jashtë. Spathari shtoi se gjatë muajve të fundit janë zhvilluar disa aktivitete të ngjashme. Punimet e tre piktorëve janë realizuar në vaj dhe në to dominojnë peisazhi dhe portretet. Reforma rrënjësore me pronat është operacion për të goditur çdo akt të falsifikuar dhe për të thënë fund abuzimeve, kryeministri Edi Rama, i cili foli në konferencën me temë Mbrojtja e pronës, zhvilluar në Vlorë, tha se autorët e grabitjes së pronës nuk do të mund të jetësojnë apo të legalizojnë produktin e grabitjes. Sipas Ramës, çështja e pronave është kthyer në pengesë serioze edhe për ekonominë e vendit, ndërsa përgjegjësinë për kaosin e krijuar ndër vite e gjen tek ekzekutivi dhe gjyqësori. Dhe shteti nuk mundet mbyll syt përpara një fenomeni kanceroz që në vite ka prekur dhe ka cënuar në qeliz të gjithë organizmin e sigurisë juridike të pronës, duke praktikisht u kthyer në një gangren që pengon zhvillimin e të vendit dhe që i u bie ndesh interesave pasurore të qytetarve dhe të pronarve të vërtet. Në këto përpjekje, gjatë saj periudhe të parë qeverisjes, ne jemi njohur me fakte të tmerrshme dhe të pakontestueshme, se si qindra e mijëra hektar tokë janë vjedhur duke përdorur dokumenta të falsifikuara. Është vjedhur dhe abuzuar në shkallë gjërë në një sistem që ka siguruar një lidhje të shkurtër mes grabitësve, pushtetit ekzekutiv dhe pas një dyshim pushtetit gjyqësor. Dhe procesi i të zgjatur, i kthimit dhe i kompensimit pronave, si dhe vendimarrja e deri vitit 2013 në të fush, nuk kanë bërë asgjë tjetër, përveçse kanë krijuar kushtet optimale për zgjerimin dhe intensifikimin e gjithë këtij kanceri në organizmin e vendit tonë. Prandaj, është shumë e rëndësishme që reforma rënjësore e pronës, që do t'i japë fund kësaj historie pa fund që ka bërë Shqipërinë një vend ku nuk merret vesh, nuk e merr vesh i pari dytin kur vjen puna tek prona. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka publikuar në Facebook dy grafik ku shpjegon se këto janë shifrat e Ministrisë së Financave që tregojnë shtukjen e 160 milion dollarëve. Ja të dhënat e Ministrisë së Financave që ju fshihet Rama, 160 milion dollar kontraband, evazion dhe korrupsion në vetëm 7 muaj shkruan Basha. Ndërkohë një ditë më parë kreu i Partisë Demokratike theksoi me anë një postimi në Facebook se instanti qeveritar pranoi zyrtarisht krizën. Deficiti tregtar u rrit me 23%
krahasuar me korrikun e vitit 2014, rënia e eksporteve e konfirmuar sot vjen pas rënies së investimeve, kreditimit dhe konsumit, po sot instati konfirmoi uljen për herë të parë në 25 vite të pagave dhe pensioneve. Taksat e larta korrupsionit dhe bashkëqeverisja me kriminalët janë në shkaqet e krizës Rama që ka vënë përfund ekonominë, shkroi Basha në rjetin social. Më tej kreu i opozitës shtoi se vetëm plani i Partisë Demokratike për shpëtim e nxjerr vendin nga kriza. Partia Demokratike ka denoncuar sërish publikisht përfshirjen e zyrtarve të lartë në trafikun e drogës. Deputeti Demokrat Flamur Noka në një deklarat për mediat tha se trafikantët e drogës kishin garanci për aktivitetin e tyre kriminal nga shefi i policisë, edhe pse Rama sot gjeti vendin e krimit, nuk gjeti asnjë moment për të dënuar ngjarjen dhe përfshirjen e zyrtarve të lartë në trafik droge, tha Noka. Prej ditësh, kryeministri dhe ministri i tij nuk japin asnjë shpjegim për përfshirjen direkte të funksionarit lartë policisë së Vlorës në trafikun e drogës, ashtu sikurse nuk kanë dhënë asnjë shpjegim për përfshirjen e tij dhe të elementëve të tillë kriminal në nivelet drejtuese të policisë së shtetit. Edhe pse Rama sot gjendet në vendin e krimit, ai nuk gjeti asnjë moment për të dënuar ngjarjen dhe përfshirjen e zyrtarëve të lartë në trafik droge, ashtu sikurse nuk ka gjetur asnjë moment që të shpjegojë hashashizimin e Shqipërisë që po ndodh, duke treguar në këtë mënyrë që gjithçka ka patur dhe ka bekimin e tij dhe mburojen e sejmenit të ministër. Megjithse Partia Demokratike dhe opozita kanë denoncuar pareshtur dhe me fakte trafikun e drogës me avion, megjithse ju ngeci në rër reformato, përsëri ky trafik ka vazhduar të zhvillohej dhe do të vazhdonte të zhvillohej sikur mos ndërhynin autoritetet italiane. Trafikantët pra kishin garanci në aktivitetin e tyre kriminal nga shefi i policisë dhe shefi i policisë kishte garanci me imunitet më lart për trafikun e drogës. Pra, shkall-shkall përgjegjësia shkon direkt tek ministri i brendshëm. Ky është rasti tipik i krimit të veshur me pushtet dhe i pushtetit të veshur me krim. Derisa sejmeni ministër nuk jep asnjë shpjegim se përse u rikthye në detyrë shefi i policisë i kapur në krye të trafikut, pasi ai ishte përjashtuar në vitin 2007 me po këto argumenta, nuk jep përgjigje se kush i jepte atij pushtet për të lëvizur drogën, cili deputet apo qeveritar i ofronte atij mbrojtje dhe paprekshmëri, atëherë ministri i brendshëm është vetë drejt për drejt i lidhur me këta aferë dhe duhet të mbaj përgjegjësi për të. Banorët e fshatrave të zonës së Martaneshit nuk kanë planuar kursesi që ujrat e liçenit të tyre të devijohen dhe të përdoren për funksionimin e një hidrocentrali që ka filluar së ndërtuari pak javë më parë. 10 banor nga 4 fshatrat që preken nga devijimi i ujrave shprehen se tokat e tyre do të mbeten pa vaditje, ndërkohë që edhe atave do të mbesin pa ujë të pishëm. Për këtë arsye ata kanë protestuar duke theksuar se lëvizja e tyre nuk do të ndale derisa ujrat e liçenit të mos devijohen. Të paktën 1500 hektar tokë rrezikohen të ngelin pa ujë vaditës në 4 fshatra të Martaneshit të rrethit të Buqizës. Shkak është bërë nisja e punimeve për devijimin e rrjedhës së liçenit të Sobeve për të shfrytzuar përhece. Nisur nga kjo situatë, qindra banorë të komunitetit të Martaneshit janë hedhur në protest duke kërkuar firmës që të ndalë punimet, pasi sipas banorëve është një katastrofë që po i bëhet komunitetit të Martaneshit. Banorët shprehen se tjetërsimi i këtij liçeni jo vetëm që i lë pa ujë vaditës, po rrezikon seriozisht edhe ujin e pishëm për banorët e Martaneshit. Gjithashtu, rrezikon të lërë pa punë edhe 3 hidrocentrale të ndërtuara në Martanesh. Ibrahim Gjoni, administratori i njësisë vendore Martanesh, shprehet se firma ndërtuese, e cila dëshiron ta devijojë liçenin e Sobeve, është e palishme, pasi me vendim të Këshillit të Ministrave, ky liçen është pronë Martaneshit dhe se s'është as pak e drejtë të devijohet liçeni duke u derdhur në një tjetër basen. Këtu për problemin e liçenit të Sobeve, i cili është pronë e komunës Martanesh. Devijimi ujrave. Dhe kjo është me vendim të Këshillit të Ministrave numër 567 datë 14/7/2010. Subjekti Teodori SHPK 2003, që unë nuk e njoh, po i mësova emnin para ca ditësh,
ka marr lejen ndërtimi dhe licencë për devimin e ujit licencës sopeve me nxirr në krahun tjetër në drinën e zi e në basenin uje Shkodër. Ndërkohë se licencës sopeve është pronë mardaneshit, rrjedhë janë e kanë mardanesh, dedhët në lumin matë në vërtsit të basenin uje Lezhë. Korupcioni këtu i shtetit është mrena i në Ministrisë Energjetikës, plus ministrive të tjera. Pra të gjithë ata zyrtarë që kanë firmos lejen e ndërtimit apo licencën, janë të korruptuar, ata duhet shkojnë para ligjit. Edhe Muharrem Xhapoli, kryeplak fshatit Melcu, tha në fjalën e tij në këtë tubim se kërkojmë që firma të mos vijojë punimet, pasi përveç uivaditës që na i dëmton, ka dëmtuar edhe kullotat. Kufiri me buqizë dhe me dimën, ata që se ditë tritë, ashtë ke liqeni i bardhë, edhe atje kanë zëpër, e nuk është këtu. E mi gjithë ata nuk është marrë asë i mendim i joni. Unë nuk bëjfire këtu, kjo është protesta pasi që të bëjmë në mënyrë pajësore, dhe kërkojmë rrugën institucionale në mënyrë ligjore administrative. Po nuk presim shumë. Në të kundër, ne do vim edhe i hendë rrugë pajësore, edhe si kur të ndërtoje, pa na pyet ne shteti, ne do të marrim veprime tjera pasesit, nuk do t'jenë mirë. Asë për shtetin, asë për ne, asë për firma. Të revoltuar, banorët e kësaj zone shprehen se pak të liqen ne jemi të vdekur, është vetëm shpresë për ne, thonë ata. Se nëra se nuk nërpritën punimet këtu, ne si mërtane që herë kemi maru gjithë gjondë, gjithë katër kërpoqëm, dash ujtë e pishëm, dash për vaditjem, dash për gjithë se do. I kërkoj kryeministrit, kryetarës parlamentit, kryetarët parlamentit, në me shtesën këtë drejtim, sepse kja firmë si vje puna këtu në këtë mërtanesh, është kufini jonë, ja ku kom hartën. O kufini jonë i mërtaneshit, vëzhdashysh në kodret kaptinës e maran dhëks. Është kufini i mërtaneshit, me që drejtë kanë ardhë këta, të dorë së si adi unë emnin hirësia në gjova mirit, dhvi këtu të punoj venin tonë, të boj venin tonë të pashen, të boj venin tonë skandal. Kur në këtu popli mërtaneshit në të lishe ka 250 metra për shpi. I bëjmë thirrje kur ministrit, presidentit, kryetarit parlamentit, që jemi në venin tonë, jemi në shpin tonë, dhe nuk lejojmë që të bëjmë tonelet në ndeshme të navidhin ujtë, pa ushu e vdek gjithë mardaneshi. Menaxhimi i mbetjeve urbane të qytetit të Bulqizës ishte në qendër të debatit gjatë mbledhjes së fundit të Këshillit Bashkiak. Qafa e Buallit shërben si vend për hedhjen e mbetjeve të Bulqizës, ndërkohë që zgjësimi i tyre bëhet me djegje duke shkaktuar probleme dhe ndotit mjedisit për një zonë mjaft të gjerë. Ndërkohë fundet e ankurduara në të kaluarën për rehabilitimin e gjendjes atje nuk dihet se ku kanë përfunduar. Ndër vite, në qytetin e Bulqizës, trajtimi i mbetjeve urbane vijon të bëhet me djegje nga ana e ndërmarrjes së pastrim gjelbrimit. Një situatë e tillë përbën një shqetësim real për banorët e këtij qyteti. Vend ngrumbullimi i plerave në vimësi ka mbetur qafa e Buallit në të dyja anët e rrugës nacionale Veri-Jug. Aktualisht, ata hidhen dhe digjen në pjesën jugore të qafës së Buallit, duke shkaktuar një shqetësim real jo vetëm për minatorët dhe shoferët e transportit të mineralit që udhëtojnë për çdo ditë në këtë rrugë, por edhe për banorët e qytetit, pasi era, rrete tymit kancerogjen që prodhojnë nga djegja e këtyre mbetjeve, i transferon për mbi qytet dhe më tej. Shkose si merë, tymi ma thë mbëti. Zdo dit? Zdo dit rruga këtë makina, qëverët, punëtorët. Pra, ti e limitimit? Gjithë ki, bedrën e tukë më qytip, sa e lënë të njët, ti kërpozit ma posta, këtë më busë rrugës. Unë vi me gjama myllë të dhe nuk e ashur shumë, po hecë në kam ti dhe ta shikojsh. Ashtë një pyetje që s'ka koment. Problematika e trajtimit me djegje të mbetjeve urbane ka çuar edhe në shqetësimin e vetë antarëve të Këshillit Bashkiak, pasi sipas tyre, ish Këshilli i Vjetër Bashkiak në dy raste ka miratuar fonde për trajtimin e mbetjeve urbane me anë të groposjes së tyre dhe jo djegjes. Në mbledhjen e fundit të radhës së Këshillit të Ri Bashkiak, antari dhe ish antari i këtij këshilli, Lulzim Viçishta, i indinjuar, ka ngritur problemin se ku kanë shkuar fondet e miratuara për trajtimin e mbetjeve urbane. Në lidhje me këtë problem shqetësues, është prehur edhe vetë kryetari i Ri Bashkisë Bulqizë i dal nga zgjedhjet e 21 qershorit me Lajm Damzi, i cili jo vetëm që ka kundërshtuar trajtimin e mbetjeve nëpërmjet djegjes, por e ka konsideruar krejt të papranueshëm depozitimin e mbetjeve në qafën e Buallit,
pasi ajo njihet mirëfjeli për erën e forë që prodhon, gjë e cila bën që rrjetet tymi të përhapen jo vetëm në Buqiz, por edhe më gjerë. Pra me re, gjithë kjo lukim e pasë dhe e mirë. Pra kjo dhe një të kriteret kryesore, tjetë larkë ujrave, larkë rrimëve tajrave. Pra e kriteret e duzit përre dhe jonë një dy nga kriteret kryesore të janë. Lejë pas të përpunimi e të tjera, atër në nësira pas e ekonomikje. Në Kosovë, bashkësia e komunave me shumicë serbe në raportet mes opozitës dhe opozitës ashpërson fjalorin e replikave në distancë që priten të mbarten edhe në kuvend. Kryeministri Isa Mustafa ka bërë të ditur se në seancën e parë të sesionit vjeshtor do t'informohet kuvendi për katër marrëveshjet e arritura në Bruxelles. Nga ana tjetër, lëvizja vetëvendosje ka organizuar aksione simbolike dhe ka paralajmëruar edhe protesta për të kundërshtuar Zajednicën, asociacionin e komunave serbe. Qeveria e Republikës së Kosovës së udhëhequr nga Kryeministri Isa Mustafa rishpreh gatishmërinë e plotë për të zhvilluar debat sqarues brenda institucioneve të Kosovës, lidhur me marrëveshjet e arritura në Bruxelles më datë 25 gusht 2015, ashtu siç ka deklaruar në vazhdimsi para dhe pas arritjes së marrëveshjeve të fundit. Kryeministri Isa Mustafa është plotësisht i hapur që në seancën e ardhshme të Kuvendit të Republikës së Kosovës të prezantojë çdo detaj të marrëveshjeve të arritura dhe që të gjithë përfaqësuesit e qytetarëve të Kosovës, deputetët e opozitës dhe të opozitës, të debatojnë dhe të kërkojnë sqarime lidhur me çdo aspekt të marrëveshjeve në fjalë, duke përfshirë edhe marrëveshjen për asociacionin. Qeveria e Kosovës është e përkushtuar maksimalisht për transparencë në çdo veprim të saj, e veçma zgjidhur me vendime madhore që kanë të bëjnë me të ardhmen e shtetit dhe të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Qeveria e Kosovës inkurajon të gjithë faktorët politik dhe opinion bërësit në vend që të jenë pjesë aktive debateve të moderuara dhe me argumente, duke mos i krijuar hapësirë gjuhës dhe veprimeve ofenduese dhe kërcënuese ndaj personaliteteve publike, familjarëve dhe qytetarëve të tjerë të Kosovës. Qeveria e Republikës së Kosovës ritheksonë se marrëveshjet e arritura në Bruxelles janë në përputhje të plotë me ligjet dhe me kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe se ato do të fuqizojnë suverenitetin e shtetit të Kosovës, thuhet në një komunikat të qeverisë së saj. Sipas qeverisë, me këto marrëveshje të mbështetura fuqishëm nga partnerët strategjik të Kosovës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, Serbia e ka njohur shtetin e Kosovës dhe këtij vendi i është hapur perspektive fuqishme integruese në strukturat euroatlantike, në organizata ndërkombëtare dhe në Kombet e Bashkuara. Kryetari i lëvizjes vetëvendosje Visa Rymeri gjatë ditës së sotme ka ftuar kryeministrin Mustafa në një debat publik në cilin ndo televizion për të diskutuar për bashkësinë e komunave serbe. Policia hungareze ka arrestuar 4 persona si fajtorët kryesor për vdekjen e 71 emigrantëve në kushtet shënjerëzore, të cilët ishin lënë për disa ditë brenda një kamioni të tipit frigoriferik. Përkatësisht 3 prej tyre janë bullgar, ndërsa njëri afgan. Një nga tragjedit më të mëdha toksore për vdekjen e emigrantëve, ajo e kamionit në Austri, nuk ngeli pa autor, të cilët tashmë janë pasekurave. Policia hungareze ka arrestuar 4 persona si fajtorët kryesor për vdekjen e 71 emigrantëve në kushtet shënjerëzore, të cilët ishin lëmë për disa ditë brenda një kamioni të tipit frigoriferik. Përkatësisht 3 prej tyre janë bullgar, ndërsa njëri afgan. Fillimisht forcat blu kishin arrestuar më shumë persona se të dyshuar për ngjarjen e rënd, por pas verifikimeve pjesa më e madhe e tyre u lan të lirë për shkak të mungesës së provave, por ishin shenjat e gishtërinjve ato që nxorrën në dritë edhe fajtorët e vërtet. Me shpresën për të shpëtuar luftës, 59 burra, 8 gra dhe 4 fëmijë gjetën vdekjen tjetër kund në rrugët e Europës, që ata i mendonin si shpresën e fundit për mbijetesë. Bëhet fjalë për refugjant sirian, të cilët kohët e fundit janë kthyer në fenomenin që ka vënë përpara përgjegjësisë autoritete ndërkombëtare. Ende nuk janë zbardhur shkaqet se pse trafikantët i kanë lënë persona të luftonin me udhisen e vdekjes deri në fazën që trupat e tyre të dekompozoheshin. Sikurse flet një burim nga policia për The Guardian, mendohet se trafikantët janë spikantur nga policia dhe për të shpëtuar spionazhin të refugjatëve për biznesin shënjerësor që ata kryejnë, i kanë lënë për disa ditë brenda në kamion. Kombet e Bashkuara kanë bërthyer autoriteteve të Bashkimit Evropian për më shumë vigjilencë ndaj të tilla rasteve, jo vetëm në rrugët hetare, por edhe në ato toksore. Por si pas autoriteteve të Hungarisë, në autostratat e tyre vetëm në një ditë kalojnë minimalisht 3.000 kamion dhe kontroli një për një i tyre është thuaj se një beteje pa mundur për ta.
ndërkohë edhe autoritetet italiane kanë arrestuar 10 persona të cilët lidhen me tragjedinë e Radhës, dy anije me emigrant, njëra me 50 persona në bord, tjetra me më shumë se 400 u fundosën. Numri i refugjatëve dhe emigrantëve që kalojnë mes dheun për të arritur në Europë ka kaluar 300.000 këtë vit. Kjo gjë është bërë ditur nga agjencia OKB-s për refugjatët. Më shumë se 2500 refugjatë dhe emigrantë kanë humbur jetën gjatë këtij viti. Në vitin 2014 në mes dhe humbën jetën apo janë zhduku rreth 3500 njerëz. Ndërkohë kreu i organizatës kombëtare të Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon u bëri thirrje shteteve që të shqyrtojnë të gjitha rastet për azil dhe të mos detyrojnë njerëzit të kthehen nga vendet ku kanë ikur. Agjencia e Organizatës së Kombeve të Bashkuara për Refugjatët thotë se numri i refugjatëve dhe emigrantëve që kalojnë mes dheun për të arritur në Europë ka kaluar 300.000 këtë vit, nga 219.000 që ishte gjatë gjithë vitit 2014. Një numër i madh refugjatësh kanë qetur vdekjen gjatë kalimit plot mundime drejt brigjeve europiane. Më shumë se 2500 refugjatë dhe emigrantë kanë humbur jetën gjatë këtij viti dhe këtu nuk përfshihen rreth 200 vet nga Libia, të cilët mund të jenë mbytur gjatë ditës së djeshme. Në vitin 2014, në mes të humbën jetën apo janë shtukur rreth 3500 njerëz. Organizata e Kombeve të Bashkuara ka kërkuar që të bëhet më shumë në parandalimin e vdekjeve të emigrantëve të cilët kërkojnë të hyjnë në Europë. Pas disa rasteve në brigjet e Libisë dhe aty në Austri, ku humbën jetën qindra refugjant, sekretari OKB-s Ban Ki-moon ka bërë thirrje për një reagim kolektiv politik në mënyrë që të evitohet një krizë solidariteti. Një pjesë e madhe njerëzve që ndërmarrin këto udhëtime të mundimshme dhe të rrezikshme janë refugjant që ikin nga vende si Siria, Iraku dhe Afganistani. Komuniteti ndërkombëtar duhet të tregojë vendosmëri më të madhe në zgjidhjen e konflikteve, po ashtu edhe të problemeve të cilat detyrojnë njerëzit për të larguar nga vendet e tyre, u shpreh ai. Ban Ki-moon u bëri thirrje shteteve që të shqyrtojnë të gjitha rastet për azil dhe të mos detyrojnë njerëzit të kthehen nga vendet ku kanë ikur në rast se ju rrezikohet jeta. Sipas tij duhet të bëhet gjithçka për të shmangur një krizë solidariteti. Ai gjithashtu kërkoi që të bëhet më shumë në goditjen e rrjeteve të trafikantëve, të cilët janë përgjegjës për qindra jetë të humbura. Të pak të 20 viktima dhe mbi 30 të tjerë rezultojnë të shtukur në Republikën Dominikane pas goditjes nga stuhia Erika. Shumë vende janë paralizuar pas mbylljes së aeroporteve, anullimit të udhëtimeve me trena apo edhe mbylljes së institucioneve dhe shkollave. E diela është dita e frikshme së cilës i tremben banorët e Floridas pasi pritet që stuhia tropikale të ndalet aty. Stuhia Erika ka nisur të dobësohet tashmë që ka kaluar në Haiti dhe Republikën Dominikane, ndërkohë që po shpërndahet në drejtim të ishujve Bahamas, në veri të Kubës dhe në Florida. Në rrugtimin e saj stuhia e fuqishme ka shkaktuar të paktën 20 viktima dhe mbi 30 të tjerë rezultojnë të zhdukur në Republikën Dominikane. Sigurisht, si pasojë erërave të forta dhe shirave, shumë vende janë paralizuar pas mbylljes së aeroporteve, anullimit të udhëtimeve me trena apo edhe mbylljes së institucioneve dhe shkollave. E diela është dita e frikshme së cilës i tremben banorët e Floridas, pasi pritet që stuhia tropikale të ndalet aty. Guvernatori shpalli gjendjen e jashtëzakonshme të premten pasi Erika goditi Karaibet, duke u afruar edhe më shumë në Florida, kurse banorët janë përgatitur me ushqime dhe sendet e nevojshme për t'u mbyllur në shtëpitë e tyre, gjatë ditëve kur rreziku është i lartë. Sipas guvernatorit Scott, zonat më të ekspozuara ndaj stuhisë fuqishme janë zonat në afërsi të bregut të Floridas, për të cilat shprehu edhe shqetësimin e madh të përmbytjeve. Ai u bëri thirrje banorëve, veçanërisht atyre që kanë lëvizur në Florida në këtë 10 vjeçar, që prej uraganit Vilma, stuhia e fundit e madhe që goditi vendin në 2005-ën, të ndjekin me vëmendje lajmet dhe të qëndrojnë të gatshëm për evakuim. Të nderuar zonja dhe zotrin, tu e kemi përfunduar edhe këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin tonë mund ta ndiqni në paketën kabllore të qytetit të Durrësit në kanalin me numër 38, si edhe në atë të zonës së Plançit në kanalin me numër 1. Ndërkohë televizionin Adrianet ju mund ta ndiqni edhe në paketën Upcom dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 0512 901 224. Faleminderit për praninë tuaj, bashkë në pamje.